Belshi është një qytet i vogël buz liçenit me të njëjtin emër që ndodhet 30 kilometra në jug-perëndim të Elbasanit. Belshi ka 5.700 banor dhe si bashki numëron 13.700 banor. Në afërsi të Belshit ndodhet një nga vendbanimet më të lashta të ilirëve. Gërmimet arkeologjike në Gradisht dëshmojnë këtë, sepse në bazë të sendeve të gjetura tregohet se kjo zonë ka qenë e banuar që në periudhën e bronzit të hershëm. Liçeni i Belshit me një pamje të veçantë florë dhe faunë të larmishme dhe një nga më të mëdhenjtë e Dumres, me sipërfaqe rreth 26.8 hektar, është kthyer në destinacionin më të ri turistik. Rikonstruksioni i rrugës hyrëse, kulla panoramike, shëtitoria e re, korsitë e biçikletave dhe mobilimi urban kanë sjellë gjallërimin e jetës sociale dhe agroturizmit. Vetëm 33 minuta larg Elbasanit mund të shihoni natyrën piktoreske të Belshit, i cili ka rreth 84 liçene karstike, ku më kryesorët janë liçeni i Belshit, Seferanit, Merhojës, Çestijes, Degës e tjerë. Ajo që e bën këtë natyrë edhe më të bukur janë zambakët e bardhë edhe të verdhë. Qyteza buzliçenit mirëpret vizitor duke kombinuar natyrën e rrallë me kulinari karakteristike dhe bio të zonës, si dhe shëtitjet pranë shëtitores. Një ecje pranë shëtitores moderne, ndalesa pranë ndonjë kafeneje apo restoranti, do t'ju mundësoj të shihoni ndryshe panoramën e liçenit. Në mbrëmje me dritat e qytetit që ndizen njëra pas tjetrës, liçeni reflekton paqësisht atmosferën e ngrohtë të tij. Kuror e mbushur me gur të çmuar, zona e Dumres me 84 liçene të saj të përmasave të ndryshme, ma gjet cili do kalimtar që kërkon të zbuloj më nga afër. Të pozicionuar në rrethin e Elbasanit, 160 metra mbi nivelin e detit, liçenet e Dumres njihen për veçoritë e tyre dhe peizazhet e jashtëzakonshme që krijojnë në harmoni me njëri tjetrin. Belshi dhe liçenet e shumta të zonës së Dumres janë një alternativë fantastike për të gjithë ata që duan të jenë pranë natyrës.